51 vjeqari Anton Keli ka mbetur viktime një atëntati pas ditë në kësaj të marte pranë banesis së ti në këtë qytet. Anton Keli dyshohet se është ndjekur nga persona endë të pa identifikuar dhe sa po ka parkuar automjetin pranë palatit kua i e është qëlluar me armë zjarri. Ndërkaq, 51 vjeqari ka tentuar të largohet duke u futur në një supermarket. Pak minuta me vonë, Anton Keli, i cili fillimisht u plagosë rëndë, u transportua drejt spitalit të rëshenit, por nuk arriti të mbjetoj. Burime bëjnë me dije se Anton Keli ishte i afërmi Armando Tonin Gjinit, i cilë u ekzekutua në vitin 2019 në qendër të rëshenit, si dhe i afërmi i preng Gjinit, i cilë u plagosërën nga një shpërthimi i telekomanduar më 15 shtator në Tiran. Vrasja Armando Gjinit du se lidhet me sagën e hakmarjeve me sëfiseve Gjinit dhe Reqi. Konflikti mes dy familjeve nisi në vitin 2016 për shkak të një ngarkese droge nga Tushia, dhe prishjive të pazareve për lëndë narkotike. Armando Gini, njohur edhe me emrin Tonin Gjini, ishte pjesë e grupit të metë kananit, i cilësuar baroni i madhi drogës, pasi dëri para resimit në mars të vitit 2018, kontrolon të rrugët kyqët të trafiku të kanabisit, heroinës dhe kokainës, për me stushis me destinacion vendet e bashkimit e Europian. Nuk dihet ende nëse vrasje e 51 vjeqarit keli ka lidhje me serin e hakmarjeve. 51 vjeqari punon të si taksis dhe nuk ishte precedent penal. A i jeton të me të ëmën pas si familja e tin dodojt në Gjermani. Me njerë pas vrasi së 51 vjeqarit Anton Keli ka reaguar avokati familjes Reqi, duke thënë se kjo familje nuk ka lidhja apo implikime vrasi e ndodhur këtë të martë.